Ndërkohë që gjatë 24 orëve të fundit, territori i Republikës së Shqipërisë nga veriu në jug është përfshirë nga rreshje dhe stuhi të shumta. Rreshjet e shiut gjatë natës kanë krijuar probleme në aksin rrugor Skura i Burrel, pranë fshatit Shkopet. Në disa pjesë të këtij aksi rrugoru krijuan probleme prej rënjes gurve nga mali. Këto janë dhe pamjet që vijnë pra nga kjo rrugë, bëhet fjalë për Skuraj Burrel. Ndërkohë që po punohet nga punonjësit e mirëmbajtjes, të cilët kanë larguar gurët dhe inertet nga që dhe qarkullimi automjeteve është në këtë çast e lirshëm. Në këtë pjesë të këtij segmenti rrugor shfaqen probleme nga rënja e gurëve prej rreshjeve. Kuptohet pra gjatë mes natës të entes pra duke dhe gjatë mëngjesit të sotëm, ndërsa në qarkun e Lezhës ka pasur problematika nga rënja e rreshjeve të 24 orëve të fundit. Moti i keq që ka përfshirë qarkun e Lezhës me stuhi vijon të jetë prezent në qarkun e Lezhës duke krijuar probleme kryesisht me furnizimin me energji elektrike. Era e fortë ka dëmtuar linjat në disa zona dhe si pas të dhënave të fundit pa energji elektrike janë disa fshatra në zonën e Zadrimës, në ishull Lezhë dhe pjesa e Bregut të Matës. Për më shumë detaje kemi kolegun Elvis Sila. Përshëndetje Elvis, atëherë vjojnë ende që këto zona që unë përmënda pak më herët tjenë pa energji elektrike, problematika janë shfaqur edhe në qytet, se herë pasere kemi pasur transmitime tona, por edhe pamjet dhe rastet ku shirat e dëndur përmbytin edhe lagjet të qytetit Lezhës. Ju përshëndes nga Lezhë, nërtil në fakt moti i keq me rreshje shiu vjen që tjetë prezent në të gjithë qarkun e Lezhës, ka patur një rritje të intensitetit të rreshjeve e gjatë natës, shoqëruar edhe me stuhi ku kanë krijuar problematika kryesisht me furnizimin me energji elektrike. Aktualisht që ne flasim janë disa fshatra pa energji, konkretisht në zonën e Zadrimës, në zonën e Bregut të Matës, por edhe në ishull Lezhë për shkak të dëmtimit të linjave nga moti i keq, që këto fshatra janë në errësirë, ndërsa grupet e punës të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike po identifikojnë të gjitha defektet për të ndërhyrë në rikthimin e energjisë, pra në zonat ku aktualisht mungon. Është një problematikë e cila shfaqet sa herë ka rishë shiu me erë të fortë për shkak të rrjetit të amortizuar i cili pra shkëputet kur ka kohë të keqe dhe mot me shi, ndërkohë që vjen që tjetë i pëzulluar lëndrimi detar në brigjet e Shëngjinit, dallëzimi ka rritur deri nga 6 deri në 8 ballë dhe është ndaluar pra dalja e mjeteve lunduese kryesisht të pëshkimit në detë të paktën deri ditën e nesërme, kur sipas parashikimeve pritet që të ketë edhe një përmirësim të kushteve atmosferike, ndërsa raportohet se ka edhe rrëshqitje gurësh në aksin rrugor Skuraj e Burrel, pjesë e qarkut të Lezhës. Gjatë natës atje ka patur normalisht rreshje shiu me intensitet të lartë, duke bërë që gurët dhe inertet të bien në rrugë, por firma mirëmbajtëse e këtij segmentit kanë ndërhyrë menjëherë dhe aktualisht që ne flasim, ky segment paktën është i hapur, por sigurisht i kërkohet drejtuesve të automjeteve që të bëjnë kujdes, duke qenë se rrëshqitjet janë të vazhdueshme, ndërsa kemi edhe rritje të prurjeve në lument të drin gjatër dhe matë, por fatmirësisht deri tani nuk përbën rrezik për dalje nga shtrati, por situata po mbahet në monitorim të vazhdueshëm nga ana e mbrojtjes civile në të tre bashkitë e qarkut të Lezhës, konkretisht në Lezhë, Kurbin edhe Mirdit, pasi rreshjet e shiut me stuhi vijnë që të jenë prezente edhe në këto momente që ne flasim. Faleminderit Elvis, do të jemi sërish me ju nëse do të ketë të tjera zhvillime. Nga Lezhë shkojmë në Vlorë, pasi edhe në qytetin e Vlorës